Interesante dhe mirë. Kryesorja, futja e çka do të jetë në gojë. Na dha ujin e shtim në gojë kur morëm abdes. Mirë po e qesim. Domthonë nuk e çojmë te poshtë. Dietarët e përmendin çka shkon te poshtë fytit, çka jo e prish agjerimin. Ndërsa futja e fyllit në gojë dhe ujit kur e shpërlojmë gojën, kur morëm abdes, kur e shpërlojmë hund, e lojmë fytyrën, nuk e prish. Dikush e ka zakon e mon kemikin, ose lopsin e mon guj, mon nuk ka problem këtu. Mi po djali e që se ka dit, në anën tjetër, duhon djali është të regu shumë korekt. Duhon se ka dit, ose ka mëndu që e prish agjerimin edhe thjesht ka dosh mi thonë mësusës që nuk du me prish agjerimin. Në anën tjetër, reagimi i mësusës është i papranum këtë rast, absolutisht. Që në Ramazan, një djalosh i ri 12 vjeçar, që është mësuesja e saj, që do duhet ta trajtonte si fëmijën e saj, edhe nëse kishte me gabu në këtë rast fëmia, me trajtu gabimin ndryshe, jo me i fol këtë formë, që më të vërtetë është totalisht e papranueshme kjo sjellje. Mirë po ja që fatkeqësisht po kemi njerëz të tillë, të cilët kur është në pyetje me sulmu fen ose me luftu fen, ose ata që janë fetar mos po kursejnë, edhe nuk po e shohin kanë kanë përpara. Nuk hiç pa hi nga ona fetare vallahi. Hiç mos tjet as muslimane, as një fe mos ta ket. Mësuese be je, mësuese. Që i bjen se fëmijën që e ke përpara, nxënësin që e ke përpara, është si fëmia jot. Kështu duhet me e trajtu. Edhe çfarë dush gabimin me bë. Llogarit që ka bë, kish bë bani gabim kë, me thyn ndonjë xham ose mu kacafyt me shokët e vet. A kishe me trajtu pak më me butësi. Mire, çfarë krimi bani kë që nuk e futi fyllin në gojë me ia thon gjithë ato fjalë. Mirë po letë mbetet në ndërgjegjen e mësusës, inshallah Allahu i përmison gjendjet disa një stresës popullit tonë. Unë e kom përmend edhe pa e përmend edhe një herë që e kemi një stresë të popullit të cilët janë të ndikuar edhe kanë mbetit komunizmit. Edhe interesant është në kohën kur gjithçka ka devalvuar komunizmin, por gjithçka është shpallë pavlefshme. E vetmi sen që ka mbetë që po i shoqëron disa të kësaj gjenerate është urrejtja për fejnë. Po shpallë edhe këto të pavleshme, se e shpallë dhe komunizmin, si sisteme, si ideologjisë, u devalvoj. E pavleshme, shpallë edhe këto të pavleshme. Pse me na mejtë neve kjo? Pse me na mejtë urrejtja për fejnë? Kështu që le të mejtë në dërgjegjen e mësusës.